Jemi rikthyer, për të kuptuar pak deklaratën e kryeministrit në raport me portin e Limionit dhe hetimet që janë bërë aty, një zonë me interes shumë të lartë për turizmi, si që ka trajtuar kryeministri dhe që është në strategjinë e qeverisë shqiptare për të rritur turizmi në nivele elitare që po mbahet, me sa duket pak të në shijen e deklaratës kryeministrit, pa drejtësisht për një hetim që po heton kontratën në vetvete. Më shumë se sa duhet dhën apo s'duhet dhën për investim privat, për investim strategjik. Qesh NATO? Si mendon? Jo, NATO nuk qesh, sepse NATO luftën kundër korrupsionit e ka objektiv, dhe Shqipëria është vendi parafundit e NATO për korrupsion. Do të thonë, kjo është fakt. Kemi vetëm Turqinë, njërë dalin ata para, njërë dalin më mbrapa në NATO, në nivel e korrupsionit. Po kjo sekuestro preventive që ka dhënë gjykata për portin e Limionit në vetvete, çfarë vlere ka? Ja, do ta shpjegoj. Shikoj, e para njëherë kryeministri, nëse aty dyshohet, po themi dhe hetimi është për korrupsion apo ndryshime për korrupsion nga kontrata. Me vendim gjykate, por ajo nuk është një vendim gjykate. Janë tre vendime gjykate për sekuestro. Janë tre. Është vendimi i gjykos shkallëspar, vendimi i gjykos apelit, vendimi i gjykatës lartë. Janë tre vendime. Dhe thelbi që ndronë që kryeministri përmëndi vetëm një paragraf të vendimit të gjykatës, që ta natua. Ajo është futur në kuadrin e një VKM-je që ka të bëjë me rishikimin e strategjisë mbrojtjes. Por thelbi i vendimit nuk është natua. Thelbi është cënuar operacionaliteti dhe gatishmëria forcës detare, dhe e dyta është cënuar siguria kombëtare. Ky është thelbi problemit. Por në vetvete, prokuroria po heton kontratën. Po heton procedurën e arritjes të kontrata. Po pra, procedurën, nëse ka sepse ka pasur procedurë deri në nxjerrjen e VKM-s dhe VKM-ja autorizoi lidhjen e kontratës, janë dy kontrata, jo një, janë dy kontrata. Por thelbi që ndron që kryeministri dezinformoi në atë moment kur foli vetëm për NATO. Sepse nuk ka lidhje. Vendimi gjykatës, kush të do e ka në internet, është 37 faqe dhe mund të lexoj dhe është shkruar qartë në të gjitha vendimet. Mund të lexoj përvarë si do ta interpretoj, cili është vetëm një paragraf që përsëritet. Qëllimi i sekuestros në vetvete. Është cënuar i operacionaliteti dhe gatishmëri e forcës zetare dhe kur është vendosur sekuestrua, nuk i është dhënë, i vërtet e ka në administrim agjensia për sekuestron dhe e ruan policia nga jashtë, por i është kthyer forcës detare me vendim gjykate. Por, pse është vendosur sekuestra? Pyetja shtrohet, në qoftë se nuk do vendosë sekuestra, do vazhdon të ndërtimi. Dhe në fund del vendimi i gjykatës, kur t'i gjykohet çështja, që procedura ka qenë gabim, si do veprohet, në qoftë se aty është bërë ndërtimi. Ka një rregull, në çdo lloj konflikti, kur ka konflikt, pezullon veprimet. Qartë. E kupton, dhe këtë ka bërë. Është edhe një pyetje tjetër. Në qoftë se hetimi dhe gjithë gjykimi i kësaj dosje, do të konkludoj që aty nuk ka shkelje të rregullave në ndërtimin e kontratës. Atëre duhet lexoj. Limioni i ngelet ushtrisë apo vazhdon dhe ndërtohet për llogaritë të turizmit. E ka sqaruar qartë, është cënuar siguria kombëtare, është cënuar operacionaliteti dhe gatishmëria forcës detare, nuk ka shans më që ky vendim të anullohet. Vendimi tjetër, që unë me sa kuptoj, kryeministri ka informacion që dosja duhet këtë përfunduar në SPAK, prandaj ai ishte dhe aq i acaruar. Kam përshtypjen që kryeministri mund këtë informacion që dosja ka përfunduar dhe mund këtë paraqitur një gjykohë për gjykim. Dhe prandaj, kjo dosje nuk ka shans që të kthehet në favor të atyre që kanë shkelur ligjin. Nuk ka shans, pse vendosja e sekuestros me këto përcaktime që janë bërë këtu, nuk ka më shans që kjo dosje të gjykohet ndryshe. Megjithatë, na rezulton e pasere që interpretime të ndryshme nga juristë të ndryshëm nuk parashikojnë dot. Natua qesh ata që mbështesin korrupsionin, jo ata që luftojnë korrupsion. Okej, tani, për te këti debatit, nëse duhet jenë prona të ushtrisë, këto që po flasim, qoftë Limioni, qoftë Sazani, me gjithë, le themi, është pak më ndryshe, apo Porti i Durrësit, apo Shëngjini, apo të tjera që janë pika strategjike
shumë të rëndësishme dhe asete për turizmin shqiptar për të shfrytzuar. Domethënë, ku qëndron debati sot? Dhe cili duhet të jetë debati që duhet prevaloj? A duhet t'i mbajmë për ushtrinë apo duhet t'i japim për turizmin? Apo kur japim për turizmin, a marrim ne maksimumin nga këto asete kombëtare? Me çfarë kemi parë me investime strategjike të bëra deri tani? Për investimet dhe për çështjet ekonomike është më mirë si Fatosi, por unë do të them vetëm dy fjalë. Sigurisht do vinë vetëm për Limionin dhe për portin e Limionit, sepse edhe deklarata e kryeministrit sot në një hotel në Gjirin e Lalësit ishte komplet në konflikt interesi, sepse pronari i hotelit është ai që në fakt po flitet për çështjen e Limionit. Pra, më duket se ka pak konflikt interesi aty, ai dhe nuk më duket se ishte i shqetësuar, por ndoshta ka dashur të bëjë qok mik pricit atij që ka dashur të bëjë asamblen atje. Të mos ketë fare kryeministri para gjykimit të tij. Problemi aty ishte problemi bipolar, sepse ti nuk mund të mbrosh reformën në drejtësinë nga një anë dhe nga ana tjetër të sulmosh spakun dhe GKO-n për vendimet e sekuestrës së Limionit. O janë të pavarur dhe i mbështet totalisht, o i sulmon në haptazi dhe nuk e besim tek puna e tyre dhe thua që ata po bëjnë veprime antikomtare me çështjen e Limionit apo me çështjet e tjera. Aty kishte një bipolaritet brenda fjalimit, sepse pak më parë tha që një kontradikt me qëndrimet e mëparshme, thua. Jo, brenda një fjalimi tha dy gjëra të kundërta. Sulmoi spakun dhe gjykon. Dhe nga krau tjetër vendimet e gjykatës reformën e drejtësisë. Oje për njërin, oje për tjetrin. Dhe nuk më duket se ishte shumë i shqetësuar, por mendoj që ka dashur të bëjë një qok në këtë rast gjatë ditës. Varet se ku ka shkuar. Çoçoli, ekonomikisht, cili është problemi? Do të thënë, në qoftë se le të themi biem dakord të gjithë dhe pranojmë që plani i qeverisë është shumë i mirë për të rritur turizmin në nivel elitar, edhe duke shfrytzuar këto baza që si shta Flogerti, si Sazani nuk na japin asnjë gjë sot. Dhe le të themi të çojmë këtë anë të historisë. Mënyra se si janë dhënë deri tani investimet strategjike, këto asete të vijës më të çmuar që ne kemi të Bregdetit. Çfarë na parathot si pikë pyetje apo si dyshime për këto investime strategjike të tjera? Pse i shohim ne me dyshim? Ka një lloj të drejtë opinioni publik që i shet me dyshim, le të themi, se si duhet menaxhoheshin ato maksimalisht që realisht i sillin ekonomisë shqiptare? Joni, të falenderoj për pyetjen se është cilësore, po të them që opinioni publik i ka gjitha të drejtat e botës të jetë i shqetësuar, sepse ajo që është për masa e besimit publik është transparenca. Dhe që nga dhjetori i 2016-s, kur ky ligj që duhet të ishte thjesht i përkohshëm, kështu edhe u ngjis ligji i investimeve strategjike. Për 3 vjet, mendoj që deri në 2018, dhe pastaj do vi linte e vendit natyrshëm një ligj integral quhet, që do trajtonte në pikpamje të strategjisë së zhvillimit ekonomik të vendit, qoftë investimet private e vendit ose qoftë ato të huaja. Nuk na erdhi ky ligj në 2018. Përkundrazi, ky ligj i përkohshëm, u shtyp prap, u shtyp 5 herë. Pra, ishte një ligj që po vazhdonte të ekzistonte me patërica. Pavarësisht se si ekonomist gjykoj që ka dhënë shumë prurje dhe më mirë që e patëm një ligj me patërica sesa të mos e kishim fare një ligj për nxitjen e investimeve strategjike. Kështu që në këtë pikpamje qytetari dhe ti je realisht një përfaqësuese cilësore e zërit të shqetësimit qytetar, me shumë sinqeritet ta them, ka tërësisht të drejtë të jetë dyshues dhe mos besues. Sepse, ta thash dhe pak më përpara, AIDA që është një agjenci që paguhet nga taksat e jotët, nga taksat e familjes, nga taksat e lavdrimit, nga taksat e miqve që kanë përballë, nuk po na e jep të sakt se nga këto 24, se janë 88 aplikime për investime strategjike, ja të shtojnë dhe 600 milion tani për investime strategjik të Sazanit. Sepse ende kemi mister të plot lidhur me Zvërnesin. Çfarë u fol në këtë tryezë të respektuar për problematikat që kanë zonat e mbrojta që ndrojnë që të gjitha. Dhe ndoshta qeveria prandaj edhe ndruhet përpara se të thotë një fjalë. Dhe madje as nuk e pranon që të ketë ardhur një si thua aplikim shprehje interesi për Zvërnesin. Për mendimin tim edhe nëse ka ardhur mirë bën, sepse këtu është një lloj që ta kuptojnë qytetarët. Biznesi një lloj siç janë dy qytetarë. Pra, un kam tokën, thot Lavdrimi. Dhe Flogerti thot, un kam parat. Dhe ti këtë tokë, pra Zvërnecin dhe Sazanin. Për çfarë do ta japësh? Për çfarë do ma japësh mua që kam parat?
Dhe këtu është loja. Dhe unë prandaj ta përmenda Durrësin se përveç problematikës së shpendosjes, që është kolosale, me shumë dakord jam unë me lavdrim, nuk jam as inxhinier, as i ujrave, as i thellësisë detreve tona, që të them, as që diskutohet është më e cekët për të Romanin, ka probleme të jashtëzakonshme teknike të shpendosjes. Por është gjykuar kështu. Në fund të ditës është një vendim politik. Bravo, e rëndësishme është të kuptojmë interesi më i lartë i publikut. A realizohet po, apo jo? Të ta them me një gjë shumë të thjeshtë, përpara se të vija këtu, un kam misim me një zhvillues të këtyre, sepse dua edhe realisht të shikoj për fëmijët e mi në të ardhmen diçka, gjithë kursimet e jetës dhe po jam lidhur me ata. Ai po më thoshte që ka një kompani polake që vjen në Durrës dhe nuk shkon në Sarandë, edhe pse Sarandë ti e di, ka shumë qira më të larta, ka shumë kënaqet më shumë turistët. Pse? Sepse polakët e di si e kanë Durrësin, e kanë metrën e tyre. Muratori polak, punoj si me të ardhurat të mesme i Polonisë, e kanë detin e Durrësit mrekullinë e Zotit. Dhe thonë, derisa ka ardhur Alabari dhe do ta bëj Dubajin evropian Durrësin, hajde edhe ne të blejmë apartament në Durrës, nuk e duan Sarandë. Saranda është vendi më i bukur i jonit. Thonë të gjithë për kësa milin. Jo, polakët dhe çekët duan të blinë real estate. Dhe kjo po më thoshte që kjo kompania polake do të blinte një pallat komplet në shkëmbin e Kavajës, e s'duket fare shkëmbi nga gjitha ato ndërtesa. Pse pikërisht për këtë imazh? Unë prandaj ta them që interesi qytetar në momentin kur ke investime të tilla që bëjnë xhiron e botës, të doli Alabari në CNN. Ngren standardin, pa tjetër. Kjo është ajo që e pranoj edhe miku im Lavdrim Kurta. Shumë dakord. Në nivel të imajit dhe të tokës, në vënd të shkureve, se po ndërtojt aty nuk ka në gjithë keqe. Kjo në nivel të asaj që ne si qytetar do të përfitojmë për këtyre. Tani më thuaj diçka. Të jemi shumë kujdesëm për staj për qështë strategjike që ne kemi parë, dhe që janë zhvilluar. Po, 24 janë të tila që... Dhe është faji ajitës që nuk na thot do tani që 22 janë përfunduar. Dhe kaq vende të reja punë ka dhe kaq para i kanë përmbushur interesin e publikut ashtu si ligji e parashikon. Më dëgjoa pak Çoçoli, domethënë i kanë përmbushur ato kritere që janë vlera investimit, kohë realizimit, zhvillimi ekonomik dhe rajonal lokal, hapjen e vende të reja të punës, produktivitetin dhe vlerën e shtuar të tij. Domethënë në raport me çfarë ju kemi dhënë? A e kanë përmbushur realisht, a e kanë çuar ekonominë shqiptare, turizmin shqiptar në një nivel tjetër apo duhet nivel tjetër investitor është strategjik, e kanë tipi në një nivel, po. Jared Kushner apo Aman Group, tani, që të po të 600 milion euro këto në ekonomi që si kanë plotësuar të tjerët. Mirë se të vinë, sepse është Amani në mes. Edhe po të diskutojmë, të kujtohet që u provua shumë të vinte një nivel elitar, apo i cilësisë shumë të lartë të ndërtimeve në vëndet me egzotike të botës, që është ajo klubi mesdhetar. Kujtojt ajo zhurma për Kakomen? Klab Medi Kakomes. Amani është Klab Medi i Aziz, që ta kuptojnë qytetarët. Dhe, qëfar do të bëjnë nga Klab Medi në Kakomen, që su bë, për gjitha arsyet e botës që ne i dim fare mirë, është humbje imazhit tonë. Unë si ekonomistë në falit, po këshu e shikoj, sepse imazhi prodhon para, imazhi prodhon kapital, imazhi prodhon siguri. Politika e shtetit varet nga siguria kombëtare, është postulat. Jo, as që diskutohet. Nuk i shpreh koncentruar. Po flasim po, po flasim për interesat ekonomike të qytetarëve. Kujtohet kohë e pandemisë që ekonomistët thoshin hapeni, mjekët thoshin mbylleni. Tani zotria thotë mbylleni, siguria, ekonomia thotë hapeni, ekonomia. Kemi 50 vjet vetëm me shkurët e Sazanit kemi parë. Ato shkurët që na kanë dhënë në ekonominë kombëtare. Po të paktën ato shkurët i kishim deri tani. Pastaj po të vini amerikan. Po të vini amerikan, po të ishte diçka tjetër në Sazan. Jam shumë dakord prekë një siguria kombëtare. Çoçoli, po i japim shkurët për t'i humbur apo po i japim për të përfituar? Për të fituar. Sepse do kemi vende të reja punë, do të kemi kapital më të shtuar në ekonominë tonë. Se baza e kepit palit, sa të më përmënde, baza e kepit palit që është me shkure, që të kthehet baza e kepit palit operacionali, sot nuk është operacionali, duhet 4.5 milion euro. Ka që pak, gjunafjës është të... Më t'gjo. Kjo se është strategjike. Ka 10 forca detare e bugjeton e jetë në propozime. 10 vjetë hiqë. Qëfar në do? Krim është në që se të hiqë. Po prit, ku ven lek? Lek ka, ku ven? Ndërtohet muzeu sekret i ushtris 6 milion euro. Në kohë pandemi. Dhe prit,
Ishte dërtuar një herë në 2012, apo? Në 2020. 2012 në dërtuar. Edhe muzeu sekret, tjetër, muzeu sekret. Dhe prit, në 2020 ju shkurtua për shkak të pandemisë, ushtrisë ju shkurtua gati 20 milion euro. Jo që. Sepse erdhi pandemia. Dakor, ta emergjenca edhe pranohet, edhe pranohet. Për shembull, në forcën detare, çdo buxheti u shkurtua. 2 milionë euro që isha drejtues atëre, gjithë investimet u bën zero dhe hoqën shpenzimet operative dhe unë nga 4 anije të mëdha që duhet të siguroja, kisha lek të siguroja vetëm një, nuk i siguroja do të të tre. Pyetja shtrohet, u pezulluan, u shkurtuan 20 milion euro, por vetëm muzeu sekret nuk u shkurtua. 6 milion që. 6 milion. A vetëm ai nuk u shkurtua. Ekonomista, aty më dhe mua. Jo. 6 milion euro për të vizituar një muzej që është sekret, vetëm ushtarët kush do të dhe zëvëllë? Jo, sekret, vizitohet nga gjithë. A është publikë. Procedura, procedura. Sekret e quar me qëllari. Procedura. Sekret u quajtë atërë. Qa sekret i se një muzej quajtë atërë? E shofin gjithë. Procedura e tenderimit të muzeut u bë sekret. Kur ligji për muzeut të sekret jetë hapur për publikun. A mund të më thuash si mund të bëhet një muze me procedurë sekrete? Skandalet për në SPAK, të lutem shumë çojë nëse se ke çojë. Jo, po us tani historia e korrupsionit. Ku është pikëja? Është për me këto të tjera se për strategjin ku e keni ne, do ku e ka publiku problemin te korrupsioni? Problemi është korrupsioni. A pra. Apo atëherë ne kemi investitor strategji burrin e Olta Gjaçkës. Nga turistë. Kemi investitor strategjik mos gaboj në gjirin e manastirit në Sarandë. Gjiknurin, i do lemri, apo jam i gabuar? I gabuar. Një kushori, handi gjiknurin. Një kushori, sorry. Pra, ky është problemi kryesor, korupcioni. Kemi marrë portin e Durrësit. E ka marrë një arab, është pjesë qeveria shqiptare dhe nuk e di se kush tjetër. Është port historik. Janë miliarda dollar të shtetit dhe të popullit dhe të kombit shqiptar në kaq vite. Fredi, po ne duhet të bëjmë një rregull. Kë do të quajmë korrupsion? Një sekond. Jep ta mbaroj. Ato që përflitet apo ato që vërtetohet si korrupsion. Thuhet që do hidhen 2 miliard euro. Dhe na del që Alabari pas ka vetëm 80 milion euro. Dhe do filloj të nxjerr lek për ta ndërtuar atë duke filluar shitjet një lloj siç bëjnë biznesmenët e thjeshtë që s'kan kohë lekun në xhep mes Tiranës. Pra, ideja është tjetër. Okej, u mor ky port. Po si mund të merret ky port pa u ndërtuar një port tjetër për të përpunuar? Po e ndërtojmë paralelisht. Po ndërtohet me parat e kujt? Para shtetit. Këto njerëz, këto njerëz që kanë marrë këto duhet ta ndërtonin portin. Duhet ta ndërtonin portin me parat e tyre. Edhe shteti pjesë vet, me që thuhet që është pjesë. Dhe pasi të përfundohej dhe të vihet tulla e fundit dhe ai të ishte funksional, këtu duhet fillonin punimet. Tu duhet të shkojmë. Sot nuk funksionon fare, nuk kemi jemi pa port ne? Ne nuk dim. Jo, jemi. Ne nuk dim. Jemi me port apo pa port? Ne nuk dim çfarë fitimi do ketë shteti shqiptar apo dim rekord. Ne nuk dim se çfarë fitimi do ketë shteti shqiptar apo dim të mëdhenj. Ne nuk dim se çfarë fitimi do ketë shteti shqiptar. Unë kam të shifra zyrtare nga shteti që fiton 1.2 miliardë. Ku e ka problemin dhe ku e ka thelbin? 46 biznesmen. Okay. Kanë marrë dokumentat e Porto Romanos. Okay. Kanë ikur dhe nuk kanë ardhur më. E di pse? Se s'ka studim vizibiliteti. Ne nuk e dim cili do jetë produktiviteti i portit në vitin 2040. Megjithatë, domethënë, po e marr për të mirë qenë këtë histori, jo, por nuk që di ata konsumojnë publikisht për sa kohë. As kemi qenë aty, as nuk e dim. Floger, do la bëj rrugës. Domethënë, cila është shkëndija që e ndez opinionin publik kur flitet për aset e kombëtare, për prona publik, qofshin këto të ushtris apo jo të ushtris, për investime strategjike. Është korrupsioni, është korrupsioni. Nuk diskutohet që është korrupsioni. Pra, dhe dhe është gjithë dyshimi për apo frika për korrupsion. Do ta them shumë thjesht. Korrupsioni apo frika se ka korrupsion? Ka korrupsioni real apo frika? Prit, ka korrupsion, por frika është dhe më e madhe se ç'është korrupsioni, mendoj unë. Sepse këtu, ja, do ta shpjegoj, miku im. Çfarë ndos? Po ti hedhësh një sy. Opozita sot nuk ka folur për këtë projekt. E di pse? Shumë gabim. Sepse ai xhaxhi që rrin kat 8, ai gjyshi, mendon se me ardhjën e Trumpit nuk do jetë më non grata. E jam banal, ë? Pra për interesin e vet. Kujt i ka bërë tjetër për shtypje që opozita s'ka folur? Ka, domethënë, është e dukshme mungesa e fjalës opozit, është e dukshme. Shifta mund të kishte fjalë. Mund të ketë edhe një arsye tjetër. Ta mbaroj djalin. Ta mbaroj flogerti. E kam në këtë parim. Pra,
këtu kemi një opozit, e cila qartazi, e ka të ndarë, thot, për para interesit tim personal, që është Trumpi atje dhe me u zgjedhë i president i lam duart po e goditëm tani, si që mendonin që do humte, po të fitonte Trumpi, do humte Rama dhe ndodhje që ndodhi, se me këtë logjikecin, nuk ka reaguar. Por, media shumë pran, ose jo shumë pran, po e familjes Berisha, ka hedhur një spin. Thot, nuk po e merë dhëndri Trumpit, nuk po e merë kompania Aman. Affinity Partners. Po, Affinity jo, Partners. Jo, nuk po e marrin ata. Po e merë aji një X kompanjë, se s'dua tani të përmëndur nga këta, Kastratin, që e kishte përmëndur dhe New York Times-i. Po e merë Kastrati, se harrojnë këta që, në që fësë do ndërtohet aji rezorti atje, por do ketë nevoj për partner lokal, do vëzdo shmërri. Po kush do e ndërtoja? Do e ndërtojmë ne që jemi këtu, po jo mo. Kastrati dhe ca kastrat tjerë kemi në këtu që ndërtojmë, se gjithë rrugët e Francës, e di kush i ka ndërtuar, janë 4 kompani. Rrugët e Greqis, 2 kompani shojim ne atë që i ndërtojnë. Qa me ndonë, që gjithë qytetar ka nga një kompani, si që kemi portali, unë dhe lavdrimi, që hajtë dhe ndërtojmë rrugë, jo mo, me kastratin do e ngrej, se aji ka kapacitetet. Qfar duhet dhe me këto që politika, këtu, po lua në mënyrë të pisët, dhe i frynë asajt që këtu çdo gjë e bëjnë oligarkët dhe këtu çdo gjë është e zezë. Dhe kjo është ajo frika e shtuar që i shton atij korrupsioni që ndos. Për shembull, m'fal. Po ajo që tha lavdrimi ligjet me porosi për grupe të caktuara. Jo, nuk e diskuton, nuk i shmangaton, jo, nuk i shmang. Çfarë lumi te ky përdorimi që nga ku frymzohet opinioni publik? Kolegu, pa dashje, se kështu është pompuar vazhdimisht në media dhe nga opozita, as dua ta mbroj fare, në kokër burgu shkoj da me në gjiknuri nesër, s'mu duhet fare se kam një vajzë 3 muajshe që dua të jetoj këtu, tha, faleminderit, tha, ka dhe Damjani, është dhe Damjani investitor strategjik, pra, qëfar ndosë, thuhet kështu, është dhe Damjani, po së çlidhje ka Damjani me kushuririn, që unë mi në kushuririn nuk flasë fare, për shembull, edhe kjo, po prapë mua nuk mi heqi jetë dyshimit, ore, që Damjani mund ketë ndikuar. Po gjitha këto bashkë nuk duhet në lënë pa besuar diçka tjetër. Po konflikti, o jo nida, o jo nida. Në kjo tjetër, ishan regullë, po, ishte bashkëshorti Gjaxhkës. Po, po, pa tjetër. Me një fjallë jam 60% regullë. Ore, ti je 100% regullë, 60% regullë. O, më vjen keq, po, se s'kam debat në ty. Po, unë mendoj, unë mendoj që premisa, o jo nida, duhet jetë kjo. Tani, ka paranoja, apo... Do me thënë, është paranoja? Dyshimi është, dyshimi është arsyshëm dhe fryhet nga propaganda e opozitës, e cila merë... Për Sazanin, opozita, zero fryhet. Për Sazanin, jemi... Po vetëm një gjë, vetëm një gjë për Dursin dhe për gjitha... Ja të ambaroj Flogerti dhe... Për Dursin e kam shumë të kam më shumë mendim pasionant. Ure, unë besoj se ky drejtë vëndi, si shumë vëndet tjera, ne jemi kaq vend sa nuk e kemi luksin që të mos ndërtojmë mbi të vjetrën të ren për të ecur përpara. Tani ta haj dreqi, nëse do ta lëmë Sazanin ashtu, ajo ime bi, jo të bi dhe fëmijët e gjithëve ne, nuk do jenë më, nuk do jetojnë më mirë, më nuk do gjenerojë para ky drejt vendi dhe nuk do kenë as shërbim më të mirë shëndetësor, arsimore kështu me radhë. Është një fije holl ekuilibri që ndan nga të jetojnë dhe të kenë të ardhurat të mira, në të jetojnë nesër në një Shqipëri që nuk ka asnjë zonë të mbrojtur. Unë po them këtë, parimi është që çdo aset natyror të shkatruar. Parimi duhet të jetë që të mos friksohemi kur mbi të vjetrën ngrejmë të rënë më. Se dhja është kjo në thelë frika jonë. Se dhja është kjo në thelë frika jonë. Ju që keni jetuar në komunizm, mund të thoni, unë e kam qartë që apo them. Pra, në qovë se të aji... E para është pasoni publikën të akon mua, 4.700.000 të akon mua. Inderuar, atje, më falë, atje të ajo zona që unë të sash, dhe në shumë vëndër Shqipërisë, ka reparte ushtarake që janë të blokuar akot me cilat mund të bëhet turizm. Kemi një agroturizm që nuk dua ta përmend. Në një tunel të lartë. Ka të punësuar pafund njerëz dhe aty është kthyer një atraksion. Po sot s'bëhet zhurmë për këto. Jo, absolutisht, po unë po them këto, a mund se duke sulmuar këtë,
këtë Sazanin e kështu me radh, po ja na temojmë dhe po i baltosim të gjithë mo. Po duhet jemi të kujdesshëm të kurrë kohë. Dhe kur them mbi të vjetrën, mbi të vjetrën të re, them aty ku nuk duhet ai shtabi ushtarak atje, le të ngrihen gjërat bukura që aty po, mbase në situata të tjera më të kujdesshëm. Sepse pronari pronave është populli. Dhe qeveria është administratore. Teqe si presim. Dhe pronarit duhet t'i japësh llogari. Ore Masil ka firmosur të jam dakord me ty. Apo i administratorit duhet. Një pyetje të lutem. Po jam kundër transparencës. Po dhe kundër kësaj baltës jam unë, se mund të jem absurd. Jo vetëm të qeverisë, po dhe të biznesmenëve. Për shembull, në portin e Sarandës, në bazën e Limonit, kush janë biznesmenët e përfshirë? Po çfarë si ka? Jo ka rëndsi. Po pse pas ka rëndsi? Sepse ja do ta them unë. Në rregull, po heq atë. Po zaptimin dhe shkatërimin e pronës në Porto Romano 5.2 hektarë. Po pse ka rëndësi emrat me çollar? Jo, ka rëndësi. Të investitorëve. Ka rëndësi. Kur ne administrator kemi shtetin dhe i kërkojmë aty llogari. Sepse në rast se pushteti ekonomik, biznesi influencon vendimarrjen politike, ky është korrupsion. Përgjegjësinë e ka shteti, dhe do të bëj biznes, do të bëj biznes. Kapi dhe, ja po të marrë asti. Jo, të lutem, se po pret Fredi të japi një përgjegje për reagimin opozitës, edhe Labdrimi besoj po ashtu. Kryeministri foli për Sarandë, pse nuk foli për Porto Romanon? 5.2 hektarë të zaptuar nga porti MBM me shumicë pronar Kastrati Group. I është prishur monumenti, janë shkatruar godinat. Janë shkatruar... Ka sekuestro preventive nga gjykata, po pse do flasësh? Është zaptuar pale, plaka në nart, për një koli beqeni u arrestua brenda natës. Ai ka 2 vjet e gjysmë dhe i shefi shtabit përgjithshëm Barjan Bega, që ka detyrë ligjore të liroj pronën me forcë. Dhe shefi shtabit aktual, 2 vjet e 5 e 6 muaj nuk e liroj. Okay. Ky edhe shtrohet. Cili është roli këtu i oligarkëve dhe i pushtetit? Jo, problemi është ne duhet kuptojmë ku pushteti apo administrata ka ceduar. Pra, reagimi munguar i opozitës, sipas teje, cila është arsyeja? Reagimi i opozitës. Flogerti e dha një rastin e portit të Durrësit, që për mua është një grop shumë e madhe korrupsioni se sa Sazani, sepse Sazani nuk ja dim akoma gjërat se si do shkoj. Unë e shoh të historia që u përmend nga parafolësit që presin fitoj Trumpin në Amerikë dhe mund të heqin ongratën e Berishës, pra gjithë opozita si thua shkomandohet sipër nga Berisha. Por unë do të hidhja edhe një ide tjetër. Ka shumë të ngjarë që të jetë pjesë e bisedimeve që janë bërë para pak kohësh dhe u quhet sikur pati një marrëveshje Rama Berisha e tjera tjera për të zbutur gjëra të përparca komisione timore e tjera tjera që Rama u quha dhe tha që s'është vërtet. S'është çudi që të jetë bërë një deal midis të tjerave edhe për Durrësin edhe për Sazanin, sidomos për Sazanin që do vinte dhe do afrohej si lajm. Tani pse e them? Sepse Berisha ishte shumë agresiv që pas hapjes çeshës Partizan, të klubit Partizan, arrestimit dhëndrit të tij, procedimit penal të tij dhe më mbrapa dhe ka qenë shumë agresiv. Në kuptimin dikush u shpreh që është ai ka filluar të flasë për Edi Ramën shumë thellë te pronat. Për shembull, jep të ëndra vajzës vetë, gruas vetë, i publikuan vilën në Amerikë që po ndërton Berisha. Pra, ideja ishte që, si pas kësa ide, me i fjalë u thyë një kod, nëse po më ndjek. Po të ndjek më shumë vëmendje. U thyë një kod. Kodi ka qenë ky. Që nga Nano, Berisha dhe Rama nuk ja kanë ngacmuar njëri tjetrit pasurit deri tani. Okay. Pra, pasurit që kanë ata lidhje, pronat që kanë ata lidhje të tundshme apo të patundshme. Kurse Berisha e theu, Berisha filloi të fliste për tendera që merrte vajza e tjera e tjera. S'është çudi që në këtë paketën e marrëveshjes pas hapjes së hetimeve. Po, pas këto ditë të fundit që flitet kanë bërë një marrëveshje, që të thaj që do bëhen komisionet të timore, tjera, tjera, të kenë bërë një dilë që mos të, pra, për disa gjera, të merën vesh, të heshtet për ca gjera dhe dili mund tjetë dhe Sazani.
Kryeministri sot tha, ne as marrveshje s'kemi, as bisedime s'bëjmë me nëngratët. Që marrveshje është ajo, ma jenë talur me opozitën. Duhet të flasi opozita sot i bën mirë kësaj çështje transparencës, apo ka gjasa ta politizoj edhe ta fry dhe ta fusi pastaj në kanale ku publiku në vetvete nuk do kuptoj asgjë për atë që i intereson, që është interesi më i lartë i publikut. Duhet flasë dhe duhet i luaj fen sipas mendimit tim, se vetëm fjalën ka në dispozicion. Basha ka folur për këtë? Nëse më leta të shpjegoj për jo, gjë. Jam i pa informuar. Jo, nuk e dim. Pa... Nuk e dim. Akoma, Saliani është kishte bërë një status, e vendosëm. Duke qenë se opozita është plurale, ka disa qëndrime. E para është ajo që thotë e kolegu, për faktin e ëndrës se heqjes non grata nga administrata Trump nëse vje për zotin Berisha, dhe një pjesë e opozitës nuk flet për këtë, sepse mendon, dhe ka gënyer sipas mendimit tim të gjithë militantët që kur vi Trump do na heqë non gratën dhe nuk mund dalin kundër atij narracionit. Për sa i përket Partisë Demokratike Zyrtare, ndoshta janë pak të kompleksuar për faktin se ajo është një investim amerikan, sidoqoftë, sepse është familja Trump, janë 1 miliard dollar investim, nuk mund të flitet ashtu sepse duke qenë një parti me vokacion majoritar, nesër mund të jesh në qeveri dhe nuk mund të flasësh qesim pa i parë dokumentacionet dhe djathët. E djathët, po, ashtu. Dhe e treta, çfarë unë mendoj se po ndodhë në të vërtet, është se po mbledhin informacione dhe do dalin në një qëndrin pak më vonë, sepse kemi problemin me ligjin me zonat e mbrojtura, kush janë partneret real të familjes Trump, si shtash Aman Resorts, dhe kush janë partneret e Aman Resorts, që janë për mendimin tim pak problematik, por ka kohë, është shumë shpejt për të folur 48 orë nga që ne kemi marrë vesh lajmin shumë shpejt. Kemi akoma një vendim të presidentit që do të afirmosi apo do të rifuzoi ligjin për zonat e mbrojtura ku nën zonimet për cënimin e zvonecit mund të cënojnë dhe velipojen dhe bunën dhe shumë zonat të tjera të mbrojtja, sepse nëse ne bëjmë një ligj rrobaqepës vetëm për zvonecin, ajo do të thotë që ajo mund të replikohet dhe për zonat të tjera të mbrojtura. Dhe kjo është rreziku më i madh. Ne kemi vënë në rang të parë industrinë e turizmit si e ardhmja e Shqipërisë. Kjo është një vendim i qeverisë shqiptare dhe sigurisht unë mendoj që kjo ka ardhur nga presioni i sektorit të ndërtimit, sepse sektori i ndërtimit është sot në Shqipëri nga 10% deri në 30% që e mban ekonominë shqiptare dhe GDP-n. Por kjo bie ndesh edhe pak me faktë me ne kemi një lojsh për shtopullimit të populatës dhe po rrezikojmë që këtë turizmin e sardhmes ne nuk do kemi më guzhinier shqiptar, kamarier shqiptar apo pastrues shqiptar sepse po na ikin njerëzit nga vendi dhe ne po ne duam të hapi vende pune për një kur kemi njerëz, pra kjo është pak paradoks. Megjithatë parimisht opozita s'ka pse të jetë kundër investimeve të huaja në vend, sidoqoftë apo sidomos nëse ata janë amerikane, Shqipëria ka një mungesë totale të investimeve amerikane, nëse janë 1 miliard dollar janë të mirëpritur, nëse janë të familjes Trump janë të mirëpritur, nëse janë të një familje tjetër në lindje nuk janë të mirëpritur në Shqipëri. Nuk e di, po gjithsesi, Fatos më lejo të shkoj në një publicitet edhe më pas të kthehem me ato pyetje që edhe ti vetë si gazetar ekonomie, si ekspert ekonomie i ke ende të paqarta, dhe duhet marrin një përgjigje të paktën për këto projekte që e kanë marrë vëmendjen e publikut në mënyrë magnetike.